Partia Socialiste ka kërkuar përjashtimin e 7 deputetëve të opozitës pas kaoset dhe tensioneve në seancën e fundit në kuvend. Për të shqyrtuar kërkesën, është mbledhur sekretariati i etikës që dhe vendosi përjashtimin e 7 deputetëve. Partia Socialiste kërkoi përjashtimin e Ervin Salianit, Lefter Gështenjës, Bledion Albanit, Aslan Dojanit, Isuf Çelajt, Luan Baçit dhe Xhelal Mziut. Ndërkohë në seancën e kaluar u miratua buxheti në më pak se 8 minuta seancë, me 74 kartonjë shilt ngritur nga majoranca, mes të cilëve dhe kryeministri Edi Rama që shkoi në seancë vetëm për të votuar, socialistët kaluan me sylberit të tymuesve buxhetin dhe paketën fiskale. Të vetmit deputet që votuan kundër ishin 4 ligjvëndësit nga radhët e Lulzim Bashës, deputetët Andi Audhiri, Merita Bakiu, Flutur Açka e Selaudin Jakuplari, që në parlament u rikthyen vetëm për të ngritur kartonin e kuq. Grupi i deputetëve të rithemelimit dhe në këtë seancë të rëndësishme shkoi me objektivin e qartë të shkaktonin kaos dhe të mos lejonin një seancë normale. Si gjithë një skenari nisi me përplasje me gardën rreth një orë përpara se seanca të fillonte zyrtarisht.